Këshilltari Amerikan I Sigurisë Kombëtare John Bolton akuzoi Korenë e Veriut se nuk po bën hapa për nuklearizimin e premtuar nga udhëheqësi I saj Kim Jong-un. Presidenti Donald Trump tha se sanksionet e reja ndaj Iranit që filluan sot nuk janë më të ashprat dhe se në nëntor ato do të ashpërsohen edhe më shumë. Ministri I Brendshëm I Maqedonisë tha se policia arrestoi sot 7 vetë që besohet se kanë luftuar në Siri dhe Irak krahas kryengrizëve islamik. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Ilir Ekonomi. Në këtë emision mund të ndiqni mes së tjerash, në Tiranë curia e reformimit të sistemit gjyqësor mbetet tema kryesore e debateve dhe ne do të kemi mendimet e 2 analistëve. Në Prishtinë, disa historianë dhe publicistë e quajnë aventurë të rrezikshme hapjen e temave për shkëmbim territoresh apo korrigjim kufish me Serbinë. Ndërkaq presidenti I Serbisë Vučić thotë se serbët duhet jenë të kujdesshëm në veprimet e tyre që të mos I japin shkas Prishtinës të ndërhyjë me forcë në veriun e Kosovës. Fillojmë me lajmet. Këshilltari Amerikan I Sigurisë Kombëtare John Bolton e akuzoi Korenë e Veriut se nuk po bën hapa për nuklearizimin e premtuar nga udhëheqësi I Penjanit Kim Jong-un në takimin me presidentin Donald Trump në Singapore në muajin qershor. Ajo që na duhet në fakt nuk është më retorika, tha zoti Bolton në një intervistë për rrjetin televiziv Fox News. Ajo që na duhet janë rezultate nga Korea e Veriut për nuklearizimin, tha ai. Ai tha se që nga takimi I Singaporit, Korea e Veriut nuk ka ndërmarrë hapat që ne mendojmë se janë të nevojshme për nuklearizimin. Zoti Bolton tha se Shtetet e Bashkuara nuk po shikojnë mundësinë e zbutjes së sanksioneve ekonomike kundër Penjanit. Zyrtari I Shtëpisë Bardhë tha se presidenti Trump në një letër të kohëve të fundit për udhëheqësin Kim Jong-un propozoi dërgimin e sekretarit amerikan të shtetit Mike Pompeo në Penjan për bisedime të mëtejshme. Zoti Trump u shpreh gjithashtu se ishte I gatshëm të mbante një takim të dytë me udhëheqësin koreano-verior. Është hera e dytë brenda 3 ditësh që zoti Bolton shpreh irritim për lëvizjet e ngadalta të Penjanit në zbatimin e premtimit jo të qartë që Kim Jong-un I bëri presidentit Trump për nuklearizimin e gatishullit korean. Komentet vinë pas njoftimeve amerikane se Korea e Veriut vazhdon të ndërtojë raketa dhe të prodhojë plutonium. Sanksionet ekonomike amerikane ndaj Iranit që hynë në fuqi mes natën e së hënës vënë në shënjesësh sektorin e automjeteve, tregtinë e arit dhe metaleve të tjera të çmura, si dhe monedhën iraniane. Presidenti Trump shkruante të martën në Twitter se ato nuk janë më të ashprat dhe në nëntor do të ashpërsohen edhe më shumë. Ai shtonte se ata që bëjnë biznes me Iranin nuk do të bëjnë biznes me Shtetet e Bashkuara dhe se synimi I tij ishte vetëm vendosja e paqes në botë. Siç njofton korrespondentja e Zërit Amerikës Paci Vida Kuzvara, njoftimi për rikthimin e sanksioneve I distancon edhe më tej Shtetet e Bashkuara nga aleatët evropianë. Presioni ndaj Iranit po ashpërsohet. Administrata e presidentit Trump ka vendosur raundin e parë të sanksioneve pasi u tërhoq nga marrëveshja bërthamore po Iranin në maj. Një raund I dytë është parashikuar për në nëntor, përfshirë sanksione për shitjen e naftës. Sekretari I Shtetit Mike Pompeo thotë se objektivi është që të ndryshojë atë që Washingtoni e konsideron qëndrim armiqësor. Aktualisht, Shtetet e Bashkuara po ndërmarrin një fushat diplomatike dhe financiare për të ndërprer fondet që regjimi përdor për të pasuruar vetveten. Administrata e presidentit Trump shpreson që sanksionet do të çojnë në një marrëveshje më të mirë se sa ajo e vitit 2015. Në një tubim së fundmi në Missouri, presidenti Trump tha se është I hapur për negociata të reja. Jemi të gatshëm për një marrëveshje, por jo si ajo administratës së kaluar që ishte katastrofike. Por presidenti iranian Hasan Rouhani hodhi poshtë këtë ide në një fjalim televiziv të hënën. Çfarë kuptimi kanë negociatat kur vendosen njëkohësisht sanksione? Është një lloj sikur dikush të nxjerrë një thik për të goditur një rival ose armik në krah dhe njëkohësisht të pretendojë se duhet të flasim dhe të negociojmë. Sanksionet e reja ndalojnë çdo transakcion me Iranin që përfshin banknota, arin, metale të çmuara, aluminin, çelikun, avion pasagjerësh dhe qymyr.
Steve Hanke, ekonomist në Universitetin Johns Hopkins, nuk ka besim se sanksionet do të funksionojnë. Sanksionet mbajnë regjimin në pushtet dhe së dyti ato janë një mundësi tërheqëse për mafiat kriminale që të nxjerrin fitime të shumta përmes kontrabandës. Aleatët evropian janë kundër i vendosjes së sanksioneve. Bashkimi Evropian ka zbatuar një masë që ndalon kompanitë evropiane që të respektojnë sanksionet amerikane dhe që i mbron ato nëse bëjnë biznes me Iranin. Hyrja e vendimit në fuqi do t'u jap mundësi operatorëve të Bashkimit Evropian që të kompensojnë dëmet e shkaktuara nga sanksionet amerikane nga personat që i shkaktojnë ato dhe anulon efektin në BE të çdo vendimi të gjykatave të huaja bazuar në këto sanksione. Irani e ka mohuar vazhdimisht se programi i tij bërthamor ka si synim zhvillimin e armëve. Agjencia Ndërkombëtare e Energjisë Atomike thotë se Irani e ka respektuar marrëveshjen e vitit 2015 dhe se marrëveshja ka krijuar mundësi për një verifikim më të mirë të aktiviteteve bërthamore të Iranit. Ministri i Brendshëm i Maqedonisë tha se policia arrestoi sot 7 vetë që besohet se kanë luftuar në Siri dhe Irak krahas kryengritësve islamik. Rreth identitetit të personave të arrestuar nuk janë dhënë hollësi. Policia tha se të arrestuarit të moshave nga 23 deri në 41 vjeç ishin akuzuar lidhur me 2 raste të veçanta në vitet 2015 dhe 2016 për pjesëmarrje në luftrat në Siri dhe Irak. Nëse shpallen fajtor, ata përballen me deri në 10 vjet burgim. Autoritetet maqedonase thonë se më shumë se 100 shtetas të tyre ndodhen në Siri dhe Irak për të luftuar dhe se deri tani rreth 20 janë vrarë. Gjeorgjia është organizatorja e një stërvitje ushtarake në shkallë të gjerë me pjesëmarrjen e mirë të trupave të NATO-s. Manovrat e koduara Noble Partner që po zhvillohen në një bazë pranë kryeqytetit Tbilisi përkojnë me 10 vjetorin e ndërhyrjes së Rusisë në Gjeorgji. Në manovrat e sivjetshme marrin pjesë mira trupa nga NATO, ndërsa shënohet 10 vjetori i luftës së Gjeorgjisë me Rusinë. Kjo është hera 4 që NATO zhvillon stërvitje ushtarake në shkallë të gjerë. Detyra e kompanisë time toksore të blinduar ishte që të siguronin perimetrin përreth objektivit në unison me forcat amerikane, ukrainase, gjeorgjiane dhe lituaneze. Në këtë mënyrë faza tjetër e operacionit do të kurorzohet me sukses. Manovra 2 javore të gushtit përkojnë me 10 vjetorin e ndërhyrjes së Rusisë në Gjeorgji dhe konfliktit të shkurtër që pasoi. Rusia vazhdon të mbajë trupa dhe të mbështesë territorin që pushtoi, duke njohur shtetet separatiste Osetia e Jugut dhe Abkazia. Ushtarët amerikanë dhe gjermanë drejtuan një sulm të simuluar ndaj forcave gjeorgjiane. Manovrat e koduara Noble Partner janë të katërtat e këtij lloji që zhvillohen me forcat armatosura gjeorgjiane me ushtrit evropiane dhe amerikane. Synimi është mbështetje dhe përmirësimi i kapaciteteve të vendeve pjesëmarrëse dhe atyre rajonale, si dhe gatishmëria dhe ndërveprimi gjatë operacionit shumëkombësh të trajnimit. Së bashku me trupat amerikane prej mbi 1000 ushtarësh, Shtetet e Bashkuara dërguan 12 autoblinda luftarake, 5 tanke Abrams dhe 9 helikopterë. Në këto manovra morën pjesë dhe forca ushtarake të vendeve që nuk janë anëtare të NATO-s, si Ukraina, Armenia dhe Azerbajxhani. 20 vjet më parë, më 7 gusht 1998, terroristët shpërthyen eksplozivet e vendosur në kamionçina jashtë ambasadave amerikane në Kenya dhe Tanzani. U vran 258 persona, ndërta 12 amerikanë, si dhe u plagosën mijëra të tjerë. Në një deklaratë për shtyp, sekretari i shtetit Mike Pompeo bëri thirrje për vigjilencë me qëllim parandalimin e sulmeve të tilla në të ardhmen, si dhe përsëriti angazhimin e qeverisë amerikane në luftën kundër terrorizmit. Shpërthimet e shndërruan në rënoja pjesën më të madhe të ambienteve të ambasadës së Shteteve të Bashkuara në Kenya. Shumica e viktimave u shkaktuan prej shëmbjes së një ndërtese pranë. Një ndër anëtarët e ekipeve të shpëtimit në atë kohë u rikthye për të vizituar për herë të parë një memorial të ngritur aty. Today's the first time been on the site and seeing some of the buildings are still standing. Është hera e parë që po rikthehem, madje në po këtë vend ku po qëndrojmë, kaluam atëherë 4 ose 5 ditë duke kërkuar njerëzit që ishin goditur. Kur I shikon emrat këtu në mur, shumë nga këto kujtime të rikthehen. Different than just reading it. Being back on the site, a lot of memories start coming back. Departamenti I Shtetit pa të njoftuar se shpërthimi në Tanzani ndodhi 5 minuta pas shpërthimit në Nairobi.
Shpërthimet bën publik emrin e Osama Bin Ladenit dhe organizatës së tij Al-Qaida, që mori përsipër autorsinë për vrasjen dhe shkatërimin. Vetëm disa ditë pas shpërthimeve të 7 gushtit, 2 prej bashkëpunëtorëve të Bin Ladenit u arrestuan dhe u akuzuan për sulmet. Vetë ai u vra disa vjet më vonë në maj të vitit 2011 nga njësia elitare të ushtrisë amerikane në një rezidencë të tij në Pakistan. Në Tiranë, curia e reformimit të sistemit gjyqësor është tema kryesore e debateve, ndonse parlamenti është mbyllur për pushimet e sezonit. Studiues të jetës politike thonë se një kompromis i ri mes forcave politike nevojitet për të tejkaluar bllokimin e gjykatave kryesore dhe për të mbushur boshllëqet e mëdha nga shkarkimet e gjyqtarëve prej vettingut. Korrespondenti ynë në Tiranë, Iliriana Golli, bisedoi me analistët Afrim Krasniqi dhe Lutfi Dervishi. Analistë e jetës politike në Shqipëri mendojnë se nevoja për të pastruar sistemin gjyqësor ka qenë e hershme dhe se reforma erdhi më tepër si rezultat i presioneve të faktorit ndërkombëtar. Pikpyetja është e shpejtësia e veprimeve, aktualisht thot studiuesi Afrim Krasniqi, sepse procesi është jashtëzakonisht i vonuar për më shumë se 2 vjet. Në kushtet kur ne flasim sot, Parlamenti nuk ka ngritur ende nën Komisionin e Koordinimit reformën drejtësi, që është detyrim ligjor dhe kushtetues. Qeveria nuk ka arritur ende të plotësoj standardet minimale për kushtet teknike të strukturave vettingut dhe së fundi kolegji i sigurua një mjedis jashtëzakonisht vonë, ndërkohë që ata kanë paraqitur një sër kushtesh teknike dhe së treti nuk është zgjidhur ende çështja e pasuesve në strukturat e Lena Bosch. Do të thotë ne nuk kemi zgjidhje për shkollën mesaturës dhe nuk kemi zgjidhje afatgjatë çfarë do ndodh me arsimin juridik në Shqipëri dhe me studentët që diplomohen në vende të ndryshme perëndimore. Analisti Lutfi Dervishi thotë nga ana tjetër se ndërtesa e vjetër e gjyqësorit po shembet dhe nuk po ngrihet e reja dhe për këtë mund nevojitet sërish një mirëkuptim mes forcave politike. A do të kemi emra të mjaftueshëm sipas parashikimeve ligjore në kushtetut për të mbushur institucionet e reja të drejtësisë. Kërkohet edhe tashmë edhe vullnet politik, edhe një kompromis politik, sepse çështja e ligjit të magjistraturës, çështja e institucioneve të reja si SPAK-u, çështja e vakancave të krijuara, ndoshta do të kërkojnë dhe amendime për të mbërritur për t'i dhënë shpejtësi ndërtimit të institucioneve të reja. Zoti Krasniqi thotë se ishte e parashikuar një vakum afatshkurtër, por jo një rrëzim kaq masiv i njerëzve të cilët kandiduan për të bërë pjesë e institucioneve të reja në sistemin gjyqësor, ndërsa partitë po refuzojnë të gjejnë një mekanizëm zëvendësues për boshllëqjet e krijuara. Për shembull, në momentin që ne kemi të përzulluar vendimarrjen në gjykatën kushtetuese dhe në gjykatën e lartë, s'pari do duhet një konsensus politik për zgjidhjen sidomos problematikën në gjykatën e lartë, ndërkohë që për gjykatën kushtetuese do duhet një konsensus politik që për gjitha aktet ligjore të cilat përbëjnë cënim kushtetutës të ketë frenim të nismave ligjvendëse parlamentare dhe të aktorëve të tjerë në mënyrë që vendi mos hyjë një spirale krize politike pa gjykatë kushtetuese. Ne po shohim që po shkon krejt e kundërta, ne pa me ligjin e teatrit apo akte të tjera ku mazhoranca e vetëdijshme që nuk ka gjykatë kushtetuese mori nisma të cilat dukshëm përbëjnë cënim të bazës kushtetuese në Shqipëri. Zoti Dervishi thotë se Partia Demokratike nuk po kundërshton vettingun, por po kërkon zbatimin e saktë të tij, duke shmangur standardet e 2 fishta që për shkeljet e njëjta 2 gjyqtarë të ndëshkohen një lloj, aq më tepër që gjyqtarët e gjykatave të epërme që po përjashtohen tani janë produkte të kompromiseve politike pozit, pra nuk janë zgjedhur midis më të pavarurve dhe më të mirët në karrierë profesionale. Qeveria duhet i rrijë sa më larg që të mundet procesit të vettingut ose deklaratave në lidhje me vettingun. Fakti që gjyqtarët e gjykatës kushtetuese dhe gjyqtarët e gjykatës së lartë nuk e kanë kaluar vettingun, me si rikthehemi në retrospektiv, këto gjyqtarë nuk janë produkt i sistemit gjyqësor, por janë produkt i parlamentit dhe shumica e tyre janë kandidatura konsensuale të dala nga votimet në parlament. Analistët shpreh shqetësimin se një pjesë e gjyqtarëve dhe prokurorëve të rrëzuar tani mund të ankohen në gjykatën e Strasburgut dhe do të përbëjnë një kosto shtesë për Shqipërinë, ndërsa një pjesë tjetër do të hyjë në jetën politike dhe partitë politike kanë dyert e hapura për këta njerëz, sepse dihet që partitë shqiptare nuk kanë kode etike dhe as kufizime për njerëzit me probleme që depërtojnë brenda tyre. Studiuesit janë të shqetësuar se reforma po bëhet për pritshmërinë e ndërkombëtarëve dhe jo për shqiptarët që kanë një pritshmëri të lartë ndaj saj. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë. Historianë dhe publicistë në Kosovë thonë se çdo hapje temave për shkëmbim tokash apo korrigjim kufish në procesin e normalizimit të marrëdhënieve me Serbinë është një aventurë shumë e rrezikshme që kërcënon shtetësinë e Kosovës dhe procesin historik që çojë në pavarësinë e saj.
Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Leonat Shehu. Historiani dhe shkrimtari Jusuf Bugjovi thot në një bisedë për Zërin e Amerikës se para çfarëdo marrëveshjeje ndërmjet Kosovës e Serbisë duhet të respektohet kushtetuta e Kosovës, të sigurohet njëja e ndërsjellë dhe pastaj të bisedohet edhe për korrigjime dhe lëvizje të kufive. Kush nuk thot se problemi i Lubinës Preshevës apo i Veriut nuk është i rëndësishëm historike për dy popull, po për dy popull në mënyrë të barabartë, dhe ato duhet trajtohen. Por këto duhet trajtohen pra gjithsesi pas një procesit kur Kosova dhe Serbia do ta njohin njëra tjetrën si shtet. Çdo hapje këtyre temave jashtë këtij kontekstit është një aventurë shumë e rrezikshme, rrezikon shtetin e Kosovës, rrezikon vetë një proces historik cilin është rrumbullaksuar me shtetin e Kosovës dhe të duhet të jemi shumë serioz. Zoti Bugjovi thot se presidenti i Kosovës ka filluar çështjen e korrigjimit të kufirit me mjaft zhurmë dhe në një mënyrë jo kushtetuese, pasi që sipas tij presidenti i Kosovës nuk guxon të fillojë asnjë debat që lidhet me shkëmbimin e territoreve apo ndarjen e tyre. Këtë aspekt unë mendoj se klasa politike e Kosovës duhet të sillet përgjegjshëm, gjithë opozitë dhe pozitë ta marrin përgjegjësinë që kanë dhe jo të lejojnë që presidenti të luajë me këtë çështje apo të shtirën sikur ato janë ato nuk i intereson. Ky problem është shumë i rëndësishëm. Po përsëris prap, me Serbinë pret një punë shumë e vështirë. Kosova gjithsesi sprovën e vet të shtesisë duhet ta jap në raport me Serbinë, po ashtu Serbia edhe konceptin e saj për integrimin e NATO apo në Bashkimin Evropian duhet pikërisht mikte. Dhe me që dihet kjo, me që këtu Bashkimi Evropian është njëri prej partnerëve, atëherë Kosova duhet të kërkojë maksimumin të mbështetet në njohjen e Kosovës dhe pas njohjes të hyjë bisedimeve për çfarëdo që lejohet mes dy shteteve, por jo që këto bisedime shkojnë në dëm të konceptit të shtetit të Kosovës dhe qenies saj. Publicisti dhe shkrimtari Milazim Krasniqi thot se debatet për shkëmbim territorësh apo korrigjim të kufive kanë krijuar një traumë kolektive edhe në Kosovë, edhe në Serbi, dhe popujt e Kosovës dhe Serbisë po jetojnë në një depresion të tejzgjatur për shkak të politikave të tilla. Politikanët kanë detyrë që të gjejnë zgjidhje të qeta dhe të gjejnë kompromise dhe jo të krijojnë probleme përmes spinit edhe përmes aventurizmave. Mendoj që Kosova është bërë shtet në mënyrë të qartë me kufit ekzistues dhe kjo nuk do duhet të hapej sepse do të dilin probleme të jashtëzakonshme. Unë jam i bindur që nëse hapet problemi i kufive, mund të rrezikohet ndonjë version sirian për krizën e Kosovës, për shkak se do të futeshin aktorë të ndryshëm nga organizatat ekstremiste deri te Rusia dhe aktorë të ballkanik. Prandaj po e përcjell me shqetësim këtë debat, jo shkëmbim territori, jo korrigjim kufish. Zoti Krasniqi thot se Kosova i ka kufit e vet me të cilën është shpallur shtet dhe se duhet të kërkohen zgjidhje tjera për, siç thot, rehabilitimin e serbëve lokal përmes bashkisë së komunave serbe, që është edhe një obligim ndërkombëtar i Kosovës. Ai thot se marrëveshja përfundimtare nuk mund të arrihet me shkëmbim territorësh ose me idenë e korrigjimit të kufive, pasi që pashmangshëm do të çonte në konflikt armatosur. Ky lloj spini që po bëhet për krijuar një farë paralelizmi me që Serbia po kërkon verin, ta kërkojmë luginë e Preshevës, është diçka rrezikshme. Do duhet të mbylleshin këto debate dhe të bëjnë një fokusim i plot në rritjen e një akordi lidhur me bashkinë e komunave serbe, Kosova të mbetet shtet unitar kështu si është dhe të përshpejtohet procesi i integrimit evroatlantike. Ajo është rruga vetëm e Kosovës dhe Serbisë, ndërsa të gjitha tjera të çojnë në rikthim në konfliktet e viteve 90. Edhe zoti Bugjovi dhe zoti Krasniqi thonë se logjika e shkurës në bisedimet duke hapur çështjen e kufirit do të rrezikonte shtetin dhe të armën e Kosovës. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha se serbët duhet të jenë të kujdesshëm në veprimet e tyre që të mos japin shkas Prishtinës të ndërhyjë me forcë në veriun e Kosovës. Ai bëri këto komente në Beograd në dritën e diskutimeve rreth rrugëve për arritjen e një marrëveshje për normalizimin e marrëdhënieve, në të cilat janë hedhur ide që përfshin ndarjen e Kosovës, shkëmbimin e territoreve apo korrigjimin e kufive. Materialin e përgatiti korrespondenti ynë Besima Bazi.
Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ta të martën se serbëve dhe shqiptarëve duhet një paqe afatgjate dhe saj do të bëjë gjithë çfarë është e mundur të ruajë paqen dhe sigurinë për serbët e Kosovës. Në një takim me gazetarë në Beograd, ai akuzoi Bashkimin Evropian për heshtje kundër çastjes së Prishtinës dhe marrëveshjes për krijimin e asociacionit komuna me shumicë serbe që parashen një shkallë të lartë autonomie për serbët në veriun e Kosovës. Themelimi i tij është pjesë e marrëveshjeve të arritura në bisedime ndërmjet Kosovës dhe Serbisë me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian. Nažalost, Albanci uz prećutnost. Për fat të keq, shqiptarët me miratimin e heshtur ose për të qenë edhe më të saktë, pa një mospajtim të qartë nga Bashkimi Evropian, nuk e kanë përmbushur detyrimin e tyre të vetëm, formimin e asociacionit komunave serbe, tha ai. Kosova kaloi një fundjavë të qetë pas tensioneve që ngritën rreth 4 gushtit afatit për hartimin e projektit statutit të këtij asociacioni. Afati për statutin që tashmë është hartuar dhe do të dorëzohet palëve në Bruksel, ndërsa është i panjohur për opinionin publik, u përsollë me pohimet se serbët e veriut të Kosovës mund të ndërmarrin veprime për shpalljen e njëanshme të autonomisë së tyre. Presidenti Vučić tha se serbët mbeten 2 rrugë para vetes. Jedan put bi bio da Srbi sami to preduzmu i malo ko bi mogao në bilo koji način. Njëra rrugë është që pas më shumë se 1930 ditësh që kur pushteti në Prishtinë nuk e ka përmbushur detyrimin për themelimin e asociacionit, serbët ta bëjnë atë vetë dhe pakush në botë mund t'i kundërvijë kësaj me argumente racionale e serioze. Nga ana tjetër, nëse do ta bënin serbët këtë, ekziston rreziku i veprimeve të njëanshme të Prishtinës dhe shumë kush në perëndim mezi do të priste të mbështesë një veprim të tillë të njëanshëm që do të shërbente larjes përfundimtare të llogarive të Prishtinës me veriun e Kosovës, tha ai duke nënvizuar se serbët do të veprojnë me kujdes dhe të ndjekin me kujdes zhvillimet në bashkësinë ndërkombëtare. Serbia vazhdon të kundërshtojë ashpër pavarësinë e Kosovës të shpallur në shkurt të vitit 2008 me mbështetjen e Shtetit të Bashkuar dhe vendeve kryesore të Bashkimit Evropian, por të dyja palët janë përfshirë në një proces të normalizimit të marrëdhënieve që është kusht për integrimet evropiane. Bisedimet do duhet të çojnë një marrëveshje gjithëpërfshirëse detyruese për normalizimin e këtyre marrëdhënieve, por është e paqartë se si do duket ajo marrëveshje dhe palët kanë hedhur idetë për ndarjen toksore të Kosovës apo shkëmbimin e territoreve, veriun e Kosovës Serbisë në shkëmbim për luginën e Prishevës. Gjatë javës që lan pas, presidenti i Kosovës Hashim Thaçi nxiti shumë reagime me idenë e tij për korrigjimin e kufirit që nënkupton bashkimin e luginës së Prishevës në një rajon me shumicë shqiptare në jug të Serbisë me Kosovën. Të martën, kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj tha pas një mbledhje të qeverisë së tij se kufit nuk mund të ndryshohen. Këta kufi e mendosh nga lufta e fundit, për ushtrisë shqiptare të Kosovës, edhe ndërhyrja NATO-s, ta në kufi lufte. Janë 10.000 njerëz në tokë për këta kufi. Jo veç brezit më ranë, po të ma hershëm. është bukur imagjinat e lehtë me mendu se dikush lun me kufi, s'duhet me këta kufi. Asnjëherë deri tash këto çështje nuk janë shtruar zyrtarisht në tryezin e bisedimeve të ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian dhe komuniteti ndërkombëtar derivon ishte i prerë në qëndrimet se nuk mund të ketë ndryshim kufijsh për shkak të ndikimit në pjesë të tjera të rajonit të Evropës juglindore, që ende nuk është ripërtrit nga luftrat e përgjithshme të fundshekulit të kaluar. Për Zërin e Amerikës, Besim Abazi. Presidenti Donald Trump kohët e fundit është hedhur në fushat për konkurrentët republikanë në zgjedhje, duke reklamuar me të madhe forcimin e ekonomisë për të rritur shanset përfitore të kandidatëve të partisë së tij. Ndërkaq presidenti ka vazhduar edhe sulmet përmes Twitterit lidhur me hetimet mbi Rusinë, ngritjen e murit në kufi dhe medias, të cilën ai e akuzon për qëndrim tendencioz ndaj tij. Republikanët shqetësohen se këto sulme po largojnë vëmendjen nga çështjet kryesore që lidhen me ekonominë. Gjatë një aktiviteti për fushat në Florida, presidenti e vuri theksin tek rritja ekonomike dhe mbështetja që gëzon mes republikanëve. Jemi shumë mirë, jam i gëzuar që edhe ju i keni punët mirë. Sa po dolën rezultatet një ankete, i pat, unë jam personi që ka gëzuar popularitetin më të madh në historinë e partisë republikane. Ju besohet? Rritja ekonomike prej mbi 4% në 3 mujorin e fundit është fitore për presidentin, thot ekonomisti Mark Hamrick. Nëse presidenti dhe anëtarët të tjerë të partisë republikane kanë arritur të sigurojnë qoftë edhe përkohësisht këtë rritje ekonomike mbi nivelin afatgjatë të 2%-shit, mendoj se kjo përbën sukses. Por presidenti ka qenë shumë aktiv në Twitter me akuza kundër hetimeve mbi Rusinë, ka kërcënuar se do të mbyll qeverinë nëse nuk miratohen fonde për murin në kufi dhe ka akuzuar median se përhap lajme të rreme.
Çdo gjë e bëjnë të keqe, se janë lajmet rreme, janë të neveritshëm. Këto sulme në Twitter largojnë vëmendjen nga mesazhi kryesor, thon analistët. Prirja ka qenë se çfarëdo që thot presidenti Trump, ajo kryeson në lajme, ai është mjeshtër i Twitterit si mjet politik. Sulmet e vazhdueshme ndaj procesit hetimor mbi Rusinë kanë shqetësuar demokratët, sidomos udhëheqësin e demokratëve në Senat, Chuck Schumer. Shpresoj që kolegët e mi republikanë të kenë forcën t'i bëjnë qëndresë kësaj ndërhyrje nga presidenti, pasi populli amerikan pret që ne të qeverisim, jo të bërtasin e të sulmojmë njëri tjetrin gjithë ditën. Ekonomia e fortë mund të ndihmojë republikanët në nëntor, por stili qeverisës i presidentit Trump do të jetë në qendër të fushatës zgjedhore, thot analistja Elaine Kamerk. Presidenti është problem, nuk diskutohet. Me të gjithë që flas më thonë se ai përbën problem për të dyja palët. Siç njoftohet, presidenti është irrituar që forcimi i ekonomisë nuk ka sjell rritjen e popularitetit të tij, thot anketuesi Frank Newport. Presidenti Trump e ka ekonominë shumë mirë, por niveli i kënaqësisë nuk është aq i lartë sa mund të parashikohej. Nuk ka sjell atë nivel populariteti që ai do donte. Presidenti është zotuar të bëjë fushat intensive për zgjedhjet e nëntorit. Republikanët shpresojnë se ai do të përqendrohet më shumë tek ekonomia dhe më pak tek përplasjet politike. Shefi i policisë dhe kryetari i bashkisë së Chicagos i bën thirrje komunitetit të qytetit për ndihmë në identifikimin e përgjegjësve për sulmet me armë ndaj 66 personave. Si pasojë, brenda një harku kohor për 24 orësh, 12 vetë u vranë dhe 54 u plagosën në ato që u shënua si fundjava më e përgjakshme e vitit. Shumë prej sulmeve me armë ndodhen në pjesët problematike të qytetit, në jug dhe në perëndim të tij, të lidhura me përplasje mes bandash. Shefi i policisë së qytetit, Eddie Johnson, tha se policia disponon të dhëna premtuese lidhur me dhunën në fundjavë, por nevojitet edhe më shumë ndihmë. These shootings are not random. Të shtënat nuk janë të rastësishme, ato janë të nxitura nga konfliktet mes bandave. Ne e dim se kush janë, por duke mos bërë asgjë si komunitet, po vazhdojmë të dërgojmë mesazhin se nuk është problem që ata po i kryejnë këto krime. Ne duhet të jemi të gjithë në të njëjtin krah. Ky qytet mund të jetë më i mirë. Edhe kryebashkiaku i Chicagos, Rahm Emanuel, u kërkoi banorëve të denoncojnë ata persona që besojnë se janë përgjegjës për të shtënat në fundjavë. We have a heavy heart. Zemrat tona janë të mbushura me hidhërim. Ajo që ndodhi këtë fundjavë nuk ndodh në çdo lagje të Chicagos, por është e papranueshme kudo që ndodh. It did not happen in every neighborhood in Chicago, but it is unacceptable to happen in any neighborhood of Chicago. Deri më tani këtë vit, më shumë se 300 persona janë qelluar për vdekje në Chicago, më shumë se në çdo qytet tjetër amerikan. Megjithatë, autoritetet policore të Chicagos thonë se vdekjet si pasojë e sulmeve me armë janë ulur me 25% krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit kaluar. Po sipas tyre që prej muajit janar janë konfiskuar 5500 armë të paligjshme. Një raket Falcon 9 të kompanisë private SpaceX u lëshua sot në mëngjes nga kepi Canaveral i Floridës me misionin për të hedhur në orbit një satelit komunikimi. Kompania SpaceX tha se pak kohë pas lëshimit, motori shtytës i fazës së parë të raketës u ul me sukses mbi një anije për lëshimin e dronëve në Oqeanin Atlantik. Kjo është pjesa e raketës që mund të përdoret përsëri. Faza e dytë e raketës hodhi në orbit një satelit komunikimi që do të ofrojë shërbime për Indonezinë dhe rajone të tjera të Azisë Jugore dhe Juglindore. Këto ishin materialet e përgatitura për ditarin e sotëm. Ditari mund të ndiqet drejt për drejt në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com, si dhe në Facebook. Mirupafshim.